Përshëndetje. Mësimi për sot titullohet Festat tona. Shikoni me kujdes në faqen 125 të librit tuaj të gjuhës në klasën e 6, fotot ilustruese që keni aty dhe do të flisni me familjarët apo të afërmit tuaj, do të bëni një diskutim për qëllimin e festës, veshjet, ngjyrat, kohën, pjesëmarrjen, si dhe personat e përfshirë në të. Më pas të ndarë në grupe katërshe, si gjithmonë, si që kemi punuar në klasë, ju dhe të përgjigjeni pyetjeve në vijim. Grupi parë, cila është festa që ju pëlqen më shumë? Tregoni arsyet tuaja. A e dini historikun e saj? Si e festoni atë? Grupi dytë, a ju pëlqen organizimet e mëdha apo në rreth të ngushtë miqësor? Pse? Cila ka qenë festa më e bukur që keni bërë me shokët dhe shoqet, po me familjen? Grupi 3, flisni për veshjet që bëni për çdo fest, cilat janë më të bukurat? Përmendni sa më shumë gatime festive, cilat prej tyre janë më të pëlqyerat për ju? Dhe grupi 4, a mendoni se mënyra e festuarit ka ndryshuar në kohë, në Shqipëri dhe në botë? A duhet të festojmë të gjitha festat? Pse? A ndani të njëjtat mendime për këtë? Për çdo pyetje pa qartësi dhe për detyrat do të më kontaktoni në grupin e klasës në WhatsApp. Miru pafshim.